Është koha për bisedën sonte debat për komunën e Malishevës me dy kandidatët që kanë arritur të shkojnë në balotazh në këtë komunë. Këtu me mua sonte është Ragip Begaj nga Nisma për Kosovën, Malisheven zotri Begaj, dhe Mursel Gashi nga PDK-ja. Malisheven. Mirësegjetëm, përshëndetje për ju, përshëndetje për gjithë qytetarët e Malishevës. Desha në fillim të emisionit të shpreh një ndinjat për grupin e komandovës të dënuar padrejtësisht, veçmas për dy bashkë qytetarët e komunës Malishevës, një të shpreh një përkrahje parazerë për familjarët e tyre. A është ky qëndrim personal juaj apo i PDK-s me qenë se e përmendet? Personal, shpirtëror i imi, si bashkë qytetar, si familjar dhe si mik i tyre. Okej, zotri Begaj, do të nisim me juve. Rezultati ju ka nxjerrë të parin në komunën që aktualisht edhe jeni kryetar, megjithatë jeni në balotazh. A keni prit një rezultat tillë, sepse kur kemi qenë debatin para zgjedhjeve jeni duk kogja optimist se keni me fitu pa balotazh? Tani jam shumë optimist, shpresoj se përshëndes ju dhe gjithë qytetarët e Malishevës, ata që edhe pse në orët e vona tash mund të jenë pranë televizionit juaj, po besoj se në rezultat që ne kanë dhënë qytetarët e Malishevës është dikon 21% që jam i kënaqur prapë se prapë dhe besoj se fituria është e jonja. Për punën që kemi bërë gjatë në 4 viteve, për afërsinë që kemi pasur me qytetarët, për projektet që kemi realizuar, për gjithë ato besoj se Nisma është fituese Malishevë prapë se prapë. Megjithse jeni në balotazh. Balotazhi do të thotë garë për ispari, unë ato e paraqes para ju dhe para qytetarëve, po sidoqë që të kemi një përkrahje. Do të jeni njerëz sinqert që duhen Malishevën edhe që na besojnë një dhe na kanë besuar këto 4 vitet e fundit. Zotri Gashi, ju jeni kthy në balotazh sepse në 2013, nëse nuk gaboj, nuk ka qenë PDK-ja fare pjesë e balotazhit. Tani çfarë mendoni që ka bërë që ju të jeni përsëri në garë për Malisheven? Është vërtet ne jemi kthy në balotazh. Unë jam mirënjohës gjithë qytetarët Malishevës që me një fushat densisht kulturuar dhe me një qasje të qartë për ndryshimin, kanë mbështetur me përqindjen që është ajo që është, por një rezultat inkurajus, dhe tani kur janë diferencuar gjithsesi dilemat mes partive tjera, sepse kemi qenë garë disa kandidatë për kryetar, unë shpresoj një fiturë të thellë Partisë Demokratike me mua si kryetar. Do të flasim pastaj për këtë, por do të nisim pak për punën që jeni duke bërë tani, zotri Begaj, në balotazh, në çka konkretisht e keni koncentruar fushatën, sepse dallon pak, jeni tani veç 2 kandidatë, ju shumë keni qenë 10 ose sa keni qenë për Malisheven. 9 kandidatë ka pas Malisheva, sidoqë që ne jemi tani këtu pranë një tjetër, po besoj se Malisheva dhe unë me projektet që kam bën të kaluar gjatë në 4 viteve, kam bën njerëz se ne meritojmë të vazhdojmë edhe më të tjerë qeverisjen. Dhe unë jam shumë i bindur se nuk do të lejojnë qytetarët e Malishevës që të kthehet ajo qeverisje keqe që kanë dënuar vetë me votën e tyre para 4 viteve. Jam shumë i sigurt në fytyrën tonë dhe jam shumë i sigurt në atë që kemi punuar edhe në transparencën që kemi pas, gjitha monitorimet që janë bërë për komunën Malishevës, Malisheva që ndërë dikon e para, 2-a, 3-a, për realizim premtime, për realizim buxhetit edhe për transparencën. Ju ka hap dera qytetarët e komunës Malishevës që ta kanë komunën e duhur të veta edhe të vendosin vetë për projektet e tyre dhe të vendosin vetë për fatën e tyre. Unë jam shumë i sigurt në drejtim për arsye se kam opinionet e mia, Nismën e ka kriju vetë qytetari i Malishevës, ne kemi pas subjekt formuar, e kanë formuar vetë qytetarët e Malishevës, vetë e kanë përkrahur edhe besoj se do ta bëjnë edhe më të tjerë, për arsye se kemi qenë shërbim dhe do të jemi shërbim të gjithëherë. Ajo është e të kaluar me doktorin për profesionin e tij shbëj, po për kthimin e Malishevës mbrapa nuk e shbëj, Malisheva nuk do të thjet mbrapa për të dhënë përpara. Nuk do të thjet në qeverisjen e keqe që ka qenë, por dash të dhënë përpara, edhe po besoj që një përkrahje më fuqishme do të jetë tani për tani për neve në komunën e Malishevës. Nisma është fuqinë e komunës Malishevës. Zotri Gashi. Partia Demokratike nuk ka bërë qeverisje të keqe, nëse ka bërë të keqe, hisetarin e të keqe është zoti Begaj, sinqerisht ju them, sepse në 8 vitet e fundit nuk kam qenë i kyçur në jetën politike aktive, por u nda Nisma si u nda me shpresën se njerëzit kërkojnë mirë, po ajo nuk ndodhi.
Dhe kështu që tash, këtë muaj që kemi bërë fushat, lagj me lagj, shtëpi me shtëpi, njerëzit e kanë kuptuar dhe ideja që do të fitoj pa ballotazh, kaloj e pa suksesshme, ngjashëm do të kalon edhe ideja që këta të fitojnë lehtësisht, sepse qytetarët i kanë kuptuar premtimet që nuk janë realizuar, qytetarët janë ngecë në izolim, janë ngecë me shpresat e tyre që do të gjenë më mirë, dhe më mirë se me Partinë Demokratike, më mirë se me mua, një njeri që i përkushtuar 35 vite, pa anime, pa shantazhe, pa kresnime, besoj që do ta kuptojnë drejt me 19 nëntor. Pse ju larguan atëherë nga pushteti në 2013? Atëherë një ndohet një ndarje faktikisht. Edhe tash kur ndahet, njerëzit kërkojnë me shpresë. Nuk hinë analizë pse ka ndodhur ndarja, sepse ndoshta ka pas gabime. Njerëzit kërkojnë shpresë, kërkojnë më mirë, por e provuan. Rezultati i balotazhit është një indikator i mirë dhe një vlerësues i mirë, një notues i mirë i gjendjes, sepse nuk e meritojnë ta të jenë më atje, do të kenë një ndryshim, të provojnë edhe pse me mua që do të kemë realizim asoj platforme që kemi eksploruar për një muaj gjatë fushatës zgjedhore. Jemi me shumë të mirë. Jemi në garë elektorale, në lojë jemi të barabartë, në fund do të jaroj ose do të marrën sigurt fitore. Po përmendet punë që po thoni se qytetarët kanë vendosur për shkak se punë dhe premtime që nuk janë kry nga qeverisja e kaluar, për çka e keni fjalën? Të fillojmë me degradimin në rundin e parë, në vitin e parë me arsimin. Largimi i shumë simullanëve, profesorëve, profesoresha, drejtorëve shkollas, një diferencim ideopolitik i tyre, që ajo koha e shantazhe, presione, kresnime është e përnduar në Kosovë, edhe në Malisheven. Kjo ka ndiku shumë që njerëz të vetëdijsohen tani, pastaj intervenimet, ndërhyrjet politike në shëndetësi, në çdo pore politike, në administratë, hyrjet në administratën e komunës, secili qytetar në radhë për pyetjet, ti nuk mund të kesh të, sepse nuk je me ne. Është politizuar, s'ka shes gjithçka, gjë që unë nuk e çmon as qytetar Malishevës. Investimet me baza politike, qoftë me rrugë, në lagjet, në fshatrat ku ka vota, ajo është e padrejtë për mua dhe pa pranueshme, por është më fuqishme e pa pranueshme elektoratin që na kanë dhënë vetë besimin që tani ne jemi në ballotazh. Ka qenë vërtet një garë e vështirë dhe ka qenë një tabu sepse nisma nuk do të thehet. Nisma do të thehet, elektorati do të vendos dhe unë me pres atë në 19 nëntor që të jenë shumë më aktiv për me. Zotri Begaj, ka pas edhe më herët akuzat të tilla për juve. Të gjitha premtimet që kam dhënë gjatë mandatit tim i kam përmbushur dhe kam tejkalu dikon 70% premtimeve. Kjo është ka thirrën me arsimin doktori. Në disa debate kemi debatuar këtë çështje dhe një çështje që në vitin e parë kemi pas disa probleme me punëtorët e arsimit, të cilët kanë qenë pa konkurs të mnumë dhe ju ka vazhdu kontrata pa bazë ligjore. Aty janë shpallë konkurset, janë mnu prapa ta njerëz, as janë largu mbi punë. Edhe ceket kanë njerëz se komuna Malishevës është dëmtuar me 56.000 euro. Me 56.000 euro nga vetë doktori, unë ju tham këtu se vitin 2013 komuna Malishevës a dëmtuar me 131.367 euro për largimeve të punëtorëve të arsimit nga puna. Dikon 20 profesorë me K5 vitin 2013. Okej. Një pak pa marrë në mandatin. Janë largu 25 profesorë për punë, edhe ata ka pas me 15 vite përvoj pune, një të gjitha ata profesorë kemi kthyer në punë, edhe të tjerë të kemi lidhur këtë gjona që ka thënë doktori janë pavartita. Sa i dëmtu ju, zotri Begaj, gjatë qeverisë suaj? Sa i dëmtu ju gjatë qeverisë suaj nga largimet që ja u keni bërë? Nga kjo qeverisë aty që na kanë lënë problemet në arsim vitin e parë, nuk e di parafarsisht dikon është një 50.000 euro, nuk jam i sigurt, por kjo është shumë më 131.000 euro që dëmtu komuna. Krahasim me atë është shumë edhe jam i bindur që 100.000 euro gati i kam kursy për zyrës teme, edhe i kam kursy shpenzimet, i kam kursy shpenzimet e naftës për komunës, për 97.000 euro që i kam pas shpenzimet naftës, kam bërë në 37.000 euro, mërë në vitit. Kjo në rezultat shumë i mirë i jonë dhe këto që cekën gjithherë për arsimin e kemi stabilizuar 3 vitet e fundit, nuk i kemi pas asnjë proces gjyqësor, asnjë arsim pas lami tjera. Pse s'kemi leju vetin me gabu. Kemi në të kaluamën vendime që janë marrë edhe pa baza, që tash po të hiti si vetëm vendimet e prunave. Është një katrahur që ja bon Malisheven dhe një keshpërdrejmë i prunës, gjanë që e ftoj publikisht. E kemi ftu për kërëjër kuvendi komunës, e ka ftoj publikisht dhe të jetën të gjitha transakcionet të prunave që janë bon Malisheven. Që Malisheven sëndë se më thëtë mund dikush, hajde me ndërtu një kapacitet për dhus, një fabrikë nuk kam ku me ndërtu për arsye keshpërdrimeve, edhe për ato keshpërdrime një vdol nga për dy kyra. Të mbesim të arsime. E thashtë të arsime, ne asë një proces gjyqësor në 3 vitet e fundit nuk e kemë për arsimin.
I kemi pas në vitin e parë ato katrahurte që kanë qenë kontratat që janë dhënë pa baza ligjore, edhe kontratën e ka respektuar gjykata. Ne kemi ligjësuar ata i kemi kthyer në vendet e punës, të gjithë ata profesorë janë kthyer në vendet e punës edhe janë në punë. Vetëm ato kontratat që janë shpull kontratat, ndoshta aty ka qenë një gabim, edhe një damtim i vogël i buxhetit të komunës, por megjithatë ne kemi kompenzuar me gjëra tjera. Po besoj në 3 vitet e fundit asnjë proces gjyqësor, asnjë lëndë, asnjë lamje nuk i kemi si kuvend komunal i Malisheven, se kemi stabilizuar gjendjen. Keni parë në kohën kur i keni larguar prej punës? Kur kemi marrë 4 hurtat pe qeverisë së kalume. Kemi marrë punë tek Shia dhe aty kemi stabilizuar. Dhe pastaj ata që janë punësuar, mësimdhënësit dhe profesorët që janë punësuar, a kanë pas afërsi me partinë juaj me nismë? Po, kanë pas afërsi dhe janë kthyer vendet e punës, disa s'kan dashur me konkurruar në konkurset që kanë hap, edhe ata kanë vënë jashtë përgjigje, po gjykata si dëshitet ja ka gjuajtur kontratën, edhe në bazë aty në dallime që janë bën për pagat e tyre aty janë paguar. Pra po e pranoni se keni marrë njerëz në punë që kanë qenë të nismës? Jo të nismës, jo, është vërtet, jo vetë nismës. Kanë qenë punë ata, dhe punë janë të gjithë. Në arsimi është i depolitizuar Malisheven, nuk ka vetëm njerëz nismës. Edhe këto që tha doktori duhet ta kundërshtoj se bën projekte politike, po shkolla nuk bëhet për parti, rruga nuk bëhet për parti. Investimet kapitale nuk bëhen për një subjekt politik. Bëhen për gjitha subjektet politike, nuk kemi çuar ato rrofshe. Me bën projekte për... Nuk keni shtru rrugë atje ku keni ma shumë vota? Nuk është e vërtet, nuk e di kërkush, unë se kom di në fillim ku i kam votat ma shumë, edhe s'është e vërtet që ne kemi shtru rrugë aty ku ka vota. Nuk e di kërkush, as një logje, as një fshat, nuk është përbëmi aty në ma shumë të një subjekti. Jo, dihet, normalisht që dihet zotri Begaj, qysh nuk dihet. Dihet, sepse qendrat e votimit në fund, kur merren rezultatet, ti e kupton se në cilën qendër ke ma shumë vota. Po deri tani nuk e kom ditur, nuk do të kam vota ma shumë, tani e di ku kam vota ma shumë për mandatin e ardhshëm, prapë nuk do të freshtë. E ti tani nuk i ka ditë askush se ku do të jenë votat më shumë, kush do të ketë vota më shumë. Po megjithatë jam shumë i kënaqur për rezultatin që kemi edhe unë kur kam dalë fitues atëherë se s'kem pas as subjektin, as degat, as në degat, as s'kem pas struktura të organizuar, tani për tani nuk e kam frikën se nuk jam fitues për arsye se e thashë në fillim që qytetarët e Malishevenit nuk duhen të aktojnë të keqen vetit. Zotri Gashi, një replik për këtë pjesën e asaj shumës të 100.000 eurove. Kemi bërë disa debate, sinqerisht jemi bëmë në të në vend që të eksplorojmë ato vizione që na duhet merrem. Kryetari Begaj përmend që thot vitin e parë kanë ndodhur. Domethënë një vit u merr me keqpërdorime, tash ka seanca procedura gjyqësore. Keqpërdorimet e juaja që keni ndërjuar me të mia. Tash ti këtu unë kam një sqarim publik që ta bëj, gjësion të mia nuk mund të thot, sepse s'kam qenë 8 vite fare në aktivitetin politik. Aktori i dytë, njeri i dytë i komunës, ose kryesuesi i kuvendit, ose nën kryetari i kuvendit. Megjithatë, zotri Gashi. Unë tash përfaqësoj për në kohën kur flet që kanë ndodhur këto problemet, ka qenë aktori i dytë pas kryetarit. Partisë Demokratike normal qeveri, ka qenë zoti Bega, se ka qenë kryesuesi i kuvendit, dhe në mandatin e fundit ka qenë nën kryetari i kuvendit. Domethënë, hisja është e përbashkëtë, që unë ato nuk mbaj asnjë përgjegjësi morale ato që kanë ndodhur, sepse pikërisht ka qenë edhe autori i atyre, nëse ka qenë pa dhe, po s'kanë qenë ashtu. Jo, nuk qenë kryesuesi i kuvendit, dhe asnjë vendim në kuvendin e Malishevenit nuk ka marrë komunë, asnjë vendim nuk ka marrë antiligjor. Të gjitha vendimet janë ligjore. Edhe tani për tani, gjatë mandatit tim, asnjë vendim kontestues nuk është marrë. Të gjitha vendimet janë çunë në ministritë të përkatëse, edhe janë marrë vlerësimet e tyre, edhe kanë thënë që janë vendime ligjore. Unë nuk një dënimet që kanë ndodhur në atë periudhë, sepse spakun nga mediat ose nga bisedat me shok, me profesor, me gjithë ata nuk ka pas. Lëndimi i rënd ka qenë me largimin e njerëzve që janë kompenzuar, janë kthy pastaj nga institucionet ligjore. Janë shifrat, i kom përmend në sa debate, mund edhe sante, po s'kisha. Ata që janë kompenzuar gjithsej 56.000 njerëz me emrin mbi emër, me shuma të caktuara, të tjerë që presin, dikun shuma arrit rreth 131.000 i vitin e fundit pa marrën mandatin doktor. 131.000 euro. Unë thash nuk mbaj përgjegjësi ose humbi kohë për ata që larguar nga puna. Tani plus asojna. A keni qenë atëherë pjesë e komunës? Kam qenë kryesuesi i kuvendit, asnjë vendim në kuvend nuk ka ardhur ka vendim që ka dashur më shef. Vendimet që janë janë shkuar përmes qeverisë, asnjë s'ka ardhur në kuvend. Ka vendime që ka marrë kryesuesi, kur ka qenë kryesues, ka vendime që ka marrë pa shkuar në kuvend, ka marrë vendime, kanë shimën në shkru. Në presion e ka pas doktorin Vjakeçi, diçka është i kurzuar, është në zonë, ja kanë zonë bisnin me dirë dikon se para arsye. Para ato arsye tani mendoj se s'do të kesh konkurruar hiç,
Kam edhe fakte këtu, që kanë nështu doktori vendime pa e morë kuvendi fare. Absolutisht. Kam fakte. Në retrospektiva, sepse asnjëherë edhe transakcioni prunave që ka duhet me kalu përmes kuvendit, asnjë transakcion nuk ka ardhur për kuvend, se unë kam qenë kryesuesi i kuvendit, kanë shku përmes qeverisë e janë bë katrahuar. Nuk ka mund në Malisheven ku më ndërtu diçka për shkak të keq përdorimet prunave që janë bë. Mu edhe mi cek me rënë se dali. Nuk është problem hiç. Nuk janë temë, sepse tim 8 vite përpara kur ka qenë, ju kisha lutur mos me marr minutarësh të këtij emisioni të vlefshëm që na çfarë do të bëjnë. Nuk janë to sepse nuk qëndrojnë. Joni mbrojtje pa bazë. Shkolla, 15 shkolla, 4 kam ndërtim me sipër, 2 sepse po dërgojnë qytetarët disa fotografi, për shembull, do ta pyesim pastaj shikuesit. Unë kam fotografi tu me veti. Po dhe se kam asnjë problem, ha? I kam prezentuar edhe herat e kaluara. Nxënësit nuk po kanë karriga me ul në shkollë. Në shkollë. Në Kiev për shembull. I kemi shu karrika të Kievit dhe kemi pasur donacione të karrika. Tash kemi shu para 2-3 ditë. Mos po flasim. Sinqerisht, kemi shu. Kur i ka lyp drejtori tash kemi shu. Pse si ka lyp më herë, si ka kërkuar më herë. Kemi donacione nga Gjermania, nga Zvicra me inventorë, kemi donacione nga Ministria. Gjithçka kemi kryetar. Edhe nëse mundgojnë. Kieve sepse kemi qenë edhe dy Zoti Bega, ju jeni aktiv në jetën politike si kryetar kuvendit që 4 vite. Faktikisht nuk keni bërë asgjë në këtë drejtim, sepse drejtori është juaj nuk i intereson a ka brav, a ka xham, a ka pajisje, a ka letë, a ka kompjuter, sepse nuk. Kievën e kemi në rast veçantë Kievën, unë po Kur i keni dërguar karrigat dhe inventarin që mungan atje? Kum dëgju par dje se drejtori më ka thirrë vet par dje. Edhe më ka thosë se nuk i kam mundgojnë disa korrika, nuk mundgojnë këtë korrika, disa korrika mundgojnë, edhe kam dhe urë në drejtëri stashimi që me i presu atë korrika. Me Kievën është një specifik tjetër. E di se ka nevojë është në proces e rënëvimi shkollës Kievës, në mesmen, po nuk përshërëmi të gjona për arsye se unë i pyta një ditë qytetarët e Kievës, ku keni atë komunë që ka premtu për dykyja para 4 viteve. E kanë festu me sula, me të pona, formimin e komunës Kievës edhe i kanë mashtu qytetarët, se da ditë ato gjona e nga Gënjeshtra dhe Gënjeshtra Malisheven më nuk pashitën. Unë jam shumë i bindur se Malisheva e përnën sinqeritetin dhe përnën sinqeritetin dhe të ismi përpara bashkë me shqiptarë. Se di thesi babadimri cilë i mbushën ma shumë me Gënjeshtra, ata shpëqeshën peshore. Asë një Gënjeshtra nuk i këmë do kur para qytetarëve. Pjo bëjmë e dije vetëm disa gjona që kanë duhet vetëm me prunat Malisheven. Ky shikuesi, do të flasim me prunat, të mbesim këto. Shikuesi që i ka dërguar fotografit, po thotë unë punoj aty dhe ka 2 vjet që kemi kërkuar karrige në shkollën në Kiev. Nëse sa është vërtet që para 2 ditë drejtori më ka thënë në telefon, do ta pyet drejtori më ka thënë në telefon, ka thënë mundgojnë disa korrika, se kanë mundgojnë sigurisht. Kanë munduar disa korrika, ato korrika janë plotësuar besoj para 2 ditëve. Dhe ka qenë hera e parë që është bërë një kërkesë. Edhe hera e parë ka qenë që bënë kërkesë tek unë. Unë kam marrë inventorin nga Gjermania, nga Zvicra, të përdorin ndikimin duhet të njerëzit. Të komunat që kemi bashkëpunim me ty dhe kemi marrë edhe kompjuter dhe kemi marrë bukur mjete për ty, na kanë dhënë donacione dhe jemi në rrugë të mirë për bashkëpunim edhe me shtetet e jashtme. Po, zdërgashi pak përmendet pjesën e arsimit, por çka konkretisht mendoni se duhet ndryshohet dhe cili është plani juaj? Plani im është në radhë parë krahas infrastrukturës shkollore, që është e avancuar, ka nevoja për shkolla të reja, si në qendrën Malishevës, në lagj Mekajve, ka një fshati Ploqis një nevojë pashmangshme sepse është larg Gullbosit një shkollë e re që kanë të mira kanë atje. Unë jam interesuar për ngritjen e cilësisë së arsimit, depolitizimi që u bën një temë thash monotone, nuk do të ketë largim profesorëve nga puna. Nuk do të ketë si shkurtesë të normave. Veç pyet në Begajn sa profesorë janë me normë gjysmë norme, vetëm miratu militantët e partisë. Është dëm që ose një person nga një muaj me flamur afrohet në vendit e punësimit i pa kvalifikuar, i pa konkurs, i pa notuar pranë panelit intervistuar pse bën një garë fushat me një muaj me flamur. Është një dëm, degradim i sistemit të arsimit, i secilit sferë të jetës Malisheven. Edhe instalimi llogaridhënies është një formë shumë interesant që nuk është aplikuar asnjëherë në shkollë. Nuk monitorohen. Shkollat kanë mungesë gjithçka, kanë mungesë higjiene, kanë mungesë letre, kanë mungesë aparat, po më ato kompjuter kanë nuk kanë ngjyrë, nuk kanë letër të bardhë, nuk kanë shkunsa. Për banka vjen mirë që ai ka qenë kryetari, nuk e din ato çka on pyetje, pa i mëti është ajo shkolla ashtu. Ne kemi vizituar që një muaj. Sinqerisht është një situatë alarmante. Të përkrasit e nismes është një komoditet. Ka shkollat atilla, po megjithatë pakënasia që krijohet
do të adenoj këtë rast Begën dhe parti Nisma. Sepse fëmijët vuajnë nga mos higjiena. Parasimin, unë jam shumë i kënaqur se aty në 4 vite. Banjë që gundërmon era qendër shkollës Malisheven. Nuk ka dashur me e pranu, por i kam 15 shkollë ndërtuar me 4 ndërtime sipër, 2 trashëguar nga mandato të kaluar. Nuk ka dashur me pranu, asnjë ka thënë një shkollë 2. Ato i dinë qytetarët, nuk është kesh ka pe tham, unë nuk është lëj. Po është realitet dhe sinceriteti junë. Unë kom demantu sa se e demantu edhe sante, po nuk janë 15, po nuk janë 15. Po dhe një bja dokumentume. Po jënë të marune, po jënë i ka inauguru disa. Po jo dokumentaj me fotografie dhe me fakte. Po kur kanë fillu bre ato shkollë? 2 i kom trashëguar nga mandato të kaluar, vetëm 2. Vetëm Gullbës, vetëm në Goriç. Në Goriç, Gullbës, në Strazëb, Bojnë. Në Strazëb. Në Caralluk, në Kunë që tërkon, në Bubavec është përfundim e sipër, sa përfundua lo. Po si janë 15 shkolla janë, me fakti. E lojnë 15, kom dëshirë tjetë ashtu, po nuk është. Me fakti janë. 120 km rrugë, 130 km kanalizimi, 35 km i kom trotuar, dhe gjitha këto investimet të atë po, si da që tjetë opozita mund mas me pranu për shtetarët e dinë për angazhimit të. Infrastruktura, po thot një shikues në lagjen Hoti, në qendër të qytetit të Malishevës, rruga nuk është asfaltuar. Në lagjen Hoti kemi pas një marrëveshje me Ministrin e kaluar të infrastrukturës që e ka marrë përsi për lagjen Hoti me asfaltu vetë Ministria e Infrastrukturës. Të gjitha ato projekte, edhe lagjen Hoti, edhe lagjen Baj, edhe një pjesë në Krasari, kemi pas bashkëpunim me Ministrinë dhe i ka shënuar në projektin e tyre që ata me kry këtë punë. Të gjitha ato 2 projekte kemi marrë na me kry. Ploqis Mleqan edhe kemi marrë Ujvare, Lapqev, të gjitha ato 2 projekte kanë fillu. Tjera që ka pas Ministria nuk kanë fillu, nuk është fajë jem, po e ka marrë Ministria, tani kanë betë, dhe fajtë Ministris du me në parashyri se ra qeveria, në të gjona që ndodhin, të shymin se si dalmen dhe ndodh, po besoj se, e kom thonë publikisht dhe bëtham nuk dhe tjetë asni shtëpi pa asfaltim gjatë 4 viteve tashme. Përfshirë fshatrat, të gjitha fshatrat, të gjitha logjet, të gjitha shtëpit ku ka rrugë publike, jo në parara, dhe të jenë të asfaltuar për 4 vitet mandatit. A i keni identifiku për sa kilometra bëhet fjallë? Nuk dalin dhe ashtë i kemi bo, sigurisht shumë ma pak, i kemi bo 120 km tash. Besoj dhe të përfundojnë të gjithat, po thamë. Të gjithat asfaltimet të përfundojnë Malisheven. Me kanalizime, dikon 130 km kanalizime kemi bo, gjatë 4 viteve. Nuk është kry kanalizimi, ka nevojë ende, nuk bënë të thajme sa ka nevojë, bënë vaki dhe qash ka nevojë, dhe t'jemi t'gachëm në drejtim pasi që kemi mujtë pa përkrajë nivellit qëndror me bon gjitha të investime, pa mbështetje nivellit qëndror, besoj se edhe tani dhe të vazhdojmë, ne vetëm dhe dhe të punojmë për Malisheven dhe dhe të realizojmë gjitha të premtime që japëmi para qytetarëve tonë. Jam shumë i sigurt. Dhe kur po thoni mbështetje nga nivelli qëndror, tash po thoni se mund ta keni mbështetjen më të madhe sepse keni partinë tuaj në qeveri. Ministrave tonë ju kemi thonë, ku deshim i taku, që dhe të veprojnë drejt, mas të nashkallujnë komunat për arsye se ato ju takon gjitha komunat Republikës, këso ju takon mbështetja, ne do të jemi drejt vërsimet tona, nuk jemi tanshëm. Jo me diskriminu komunat, për të na japin ato shkanjeve në takon, nuk do të jam shumë i kënaqur. Zotri Gashi, çfarë plani keni ju për infrastrukturën këto që tani ka probleme në lagje të tilla? Ne do të vazhdojmë me infrastrukturën aty ku kanë ngel. Ka shumë lagje të pashtruara rrugicat dhe rrugët, bilionë dhe qendrore, por aty nuk ka qenë elektorati Nismës. Unë e kom shprehur disa herë. A bën me emën ku? Në lagjen Hoti janë ashtu rrugët, në Ladrës sepse aty nuk janë votuesit e Nismës. Në çdo lagje në Ladrës. Si të hysh të shtëpia kulturës në të majtë, një lagj prej 42 shtëpi nuk kanë rrugë. Pak më një 50 metra më rinë rruga, qytetat e buqat e rruga, qytetat e zhugët e rruga. Jo, rrugët e në edhe në bajt, të se cila shtëpi. Apo këtë vit, edhe shkolla aty pak manelt, edhe shkolla re, që është janë shumë rrugë që duhet shtrujnë, pa dalim elektorati. Ne do t'i shtrojmë ato ma me rregull, do t'i shtrojmë teknikisht si duhet, sepse ato rrugë që shtrojnë janë kohën e fushatave. Sinqerisht ju thamë, kryetari ka thonë që nuk do të punoj 6 muajt e fundit mandatit. Është një mision i incizuar dhe ky atë premtim nuk e ka marrë. Sot punon fushat elektorale. Nuk kam thonë ashtu, kam thonë që në fushat nuk do të punoj, por megjithatë janë të gjitha ato projekte që janë nis para 3 muajve, 4 muajve, 5 muaj. Asnjë projekt nuk se janë rrutë nderet, se në shpall po të vazhdimit është duhet më kry punë. Janë mbajt të nderet, kontrollat janë bërë me kohë, të gjitha ato. Operatorët kur kanë orë nën me kry punë, janë ty kry punë të përfunduar. Rruta nuk kanë pas mundësi me unis më ushtru në pranverë. Nuk kanë mujt me mbri operatorët, nuk është fojë jonë.
Ato janë fillu para 3-4 muajve dhe është mirë që është mëngjes, baza, është punu. Po mbikëqyrni ju operator që fitojnë është mbikëqyrë si çdo rrugë është mbikëqyrë. Po më zgjat kaluar disa mos më kryer ato duhet kryer në fund vitit patjetër. Jo gjatë fushatës nuk është marrë asnjë vendim për me kryer asnjë punë. Shumë sinqerisht do them. A janë këto projekte të mëhershme, zot Rigoshi, apo janë projekte të tashme. Unë nuk i quajt mëhershme, sepse o punu verës, o punu rrugë, o punu, për tashmë një dinamik të shtumë. Krahas takime që i kanë me kret potencialin ministror në për fshatra, për çdo mramën, na jemi në takime, jemi në fushat. Tash nuk jemi aktive, sepse faktikisht një javë në fushata për ballotazhin, ne takojmë me qytetar. Ka rrugica tash që tentojnë me shtru, me pak zhavuar me masku, pastaj me disa trotare, një investim tash që bën në qendrën e emergjente, një renovim qendrës emergjente që u ndash të kryet shumë më herët i njëjti punë. Në shkallë bëhet një pjesë ndonë për vendosjen e kufuma që do të ketë rast të gjitha ato vendime të morën më herët, të morën para fushatës. Po se di kush i ka marrë ato vendime kur nuk u konsultua asnjë person. Do të më kanë të gëzuar që emergjenca rregullohet aty. Ja, unë shumë jam i gëzuar. Emergjenca rregullohet aty është më interes sepse bani mashtrim elektoral për vot, por nuk besoj që do të keni sukses. Nëse jo, le të vazhdojnë elektorati me këto gjëra, ne jemi mirënjohës atyre që e vlerësojnë drejt, por nuk jemi mirënjohës dhe atyre që bën kresnime, shantazhe, elektoratit masiv. Jo, shantazhe, ma gjenë një jetë shëndetësisë, një jetë tasimit. Kujt i është bërë? Një jetë administratës. Dhe kresnime, zot Rigoshi. Ajo është politike juja. Politike juja nuk është politike jona, politike juja, sepse ne na vinë njerëz që kanë presione. Janë profesor që ju kërcënojnë norma vendi. Sa është vërtet? Janë Gjermania, veç një fakt gjema, unë ta gjoj fakt në dyshin shtëpinë e shëndetit, i ka thënë për dy shtëpi shëndetit, nëse s'ma qetë të votën mi si vijon këto kam dërgu pipo. Nuk kam. Ta gjoj fakt. Ja kam tjetër. Jo nuk e keni asnjë fakt. Unë nuk kam fakt. Nuk e keni asnjë fakt. Tjetër në formë që ja keni punësuar para 3 javë ose jo, më pak se 3 javë në kohë fushate keni punësuar 2-3 vajza. Edhe atëherë keni punësuar edhe pa konkurs se di. Lutem, unë s'po flas për atëherë, po flas për çfarë, nuk po ballavaciona me ju. Me ndryshu gjë. Po kom ndryshu gjë. Shumë jo. Jo nuk thoni po e krahasoni vetëm. Edhe këta kanë punësuar. Jo, ka qenë rast emergjent, është duhet patjetër kërkesa drejtorit. Shtëpisë së ndjetit ka qenë parashysë kanë mundu 2 punëtorë dhe ndor pe ndikuesit, ndikuesi ka punësuar jone. Edhe kanë ardhur puna aty është qendrën. Është rast i mirë që u shërben qytetarëve tonë. Fushate. Unë kam kontaktuar me zotrit që janë dhe kom thonë kjo një pazar politik, mos na veni kësi lajthitje. Jo, doktori, kërë një kërësun jashtë me shtëpinë shëndetit, me thonë nëse unë shumë vëtoni mos keni me punë të. Une? Në cilën shtëpi shëndetit aty ku punon? Absolutisht. Atë bashkë aty ku punon. Absolutisht. Në shtëpinë shëndetit Malisheven. Absolutisht. Dhe kam faktë, nuk pa du me përmen, po kam faktë. Unë i kom thonë dikuj? Po. Shumë sinqerisht. Absolutisht kjo nuk qëndron natyra. Gjema një punëtorë të administratës, një punëtorë shëndetësisë, një punëtorë të arsimit, që Ragibegaj e ka thjerë, i ka thonë veç qitë ma votën sëmë. Vetëm një gjema. Ja, nëse është ashtu qitë ma ti mu që ato së kompetenca aty me. Unë i këmë thonë shtetarëve të me nësionë më i binë, me punën teme, që e punoj, me sjedhët e mija, që i bëjnë da jush, unë nëni që ku jam. Për një shasë një kërsim. Malisheva është shiru, për asaj 4 hurte që ka qenë para 4 viteve, është shiru shtetarë Malisheva, që ka hapë lera komunës, gjitha barazimi juaj me intelektuale të lirë me vepru si aty në jo me i pandershëm ndaj me Begaj, ndaj tje po ndaj subjektit tanë. Absolutisht. Që ti e përfaqëson dhe që po më dënë nga kërkesën Malishevës, që nuk të të këthejet e kesha Malishevës. Unë jam krytar mbi subjektin, unë jam takë ballatar, unë nuk përfaqësoj për dykyn. Unë kom shtetën e elektoratit e gjitha partive tjera. Ta në platformën time kom bon shtetës e programet partije tjera, ato që kanë të drejt vërtet zhvillimin e sinqert Malishevës. Si në përfaqësoni PDK-n, zot Rigoshi, jeni kandidati PDK-s? Unë do t'jem i veçantë. Unë do t'jem i veçantë. Unë jam një kandidat shumë i veçantë. Por a ju ka kandidu PDK-ja? Nuk ka kandidu me drejt, dhe unë do t'jem i veçantë, do t'punoj drejtësisht. Nuk do t'ket, sikur në profesionin tim, 35 vjeqar, do t'jem edhe politikan për 4 vite. Unë sa për profesionin e juja abdurën, së është problemi një mjek i mirë, ama sa për menagjem, do t'me jep një dërën musën që 36 vite jam në menagjem. Nëse numruan këto që keni bo, unë t'je abdurën, nëse vendosni ashtu, nëse nuk është të vërtet. Gjitha të kesh bërnime që janë më të pru në veçana ka i thras publikisht në të vinë dhe të atojnë Malisheven dhe të metojnë edhe mu. Dhe të edhe doktor, dhe të edhe pas shëndetësisë do të flasim për këto që po e përmendim me pronat, sepse me qenë se nesëm të flasim për shëndetësim. Po du të thamë dhe një fakt për shëndetësim. Jam shumë krenar që ta këj kësaj periudë 4 vjeqare, parashyje se ne kemi mri me jekë të keqen matë modë Malishevës, i dhe të margjike kemi përshë aty në 4 vite, jam shumë krenar që kam qenë këtu edhe me gjithë drejtore të stafin tem, edhe ministria ka një mund të drejtem, institutit Kombëtare të Shëndetit Publike, dhe na kemi dalë fitus. Kemi dalë fitus, asë një vdekje se kemi mrena 4 viteve. Kjo është një mirë edhe për doktorin, edhe për PDK-n, edhe për EDK-n, edhe për gjitha subjektet.
A besoj në për 2 vite me drejtorët e mis kemi shkuar si ditë pushim. A besoj qytetarët e komunës Malisheven për 4 vite as 10 ditë pushim si këm pas. As stund as dile, të angazhu vetëm që me e kry misionin tëmë dhe me konë shërbim qytetarëve të mi. Këto le ta verifikojnë qytetarët e Malisheven, ata e din, pa ka shumë për le ta verifikojnë subjekte të tjerë që du t'jenë mirë njësë për punën që e këmë bëhen këtë drejtim. Tani për tani, është full disa herë urgjenca, emergjenca, është të bëni shërbim. Emergjenca në komunën Malisheven na ka bërë, urgjenca na ka bërë pa u ndërtu për arsye se Benofi, i cili është dhënë Benofi, është dhënë hipotekë për te, ka pas me ndërtu emergjencën. Kjo është ndërtesë shumë e bukur. Edhe në kanë pengu investimet komunën Malisheven, në kanë bëu që kemë funksionalizu. Në momentet e fundit ky zotnia nuk ka përgjigj komunës i ka bërë, jemi në procedurë gjyqësore. Komuna Malisheven ka dhënë 500 mijë hipotekë, ka dhënë për hipotekë dhe tash ende jemi në proces gjyqësor, s'pa mund me zgjidhat problem. Mos shonën tonë, kemi edhe shumë probleme të tjera, që jemi në proces gjyqësore për shkak të aty në 4 huara që kanë qenë dhe po besoj se qytetari Malisheven është liru për aty në grupeve të interesit. Nëse fitoni në 4 vite të ashme, çfarë planifikoni të bëni? Tash pres mu realizu. Përshëndetësi e kam fjallën përshëndetësi. Përshëndetësi dhe të i këmë bëne rëvimin e gjitha ambulantave në komunën Malisheven dhe prapë ditë në nevoj gjatë i mandati. Në Kievëve kemi funksionalizu edhe ndërimin e 2 që janë shumë mirë qytetarët, punën 2 ndërime ambulanta Kievës, edhe në Bellini Zazh dhe të përpiqim me funksionalizu prapë me bëllë Bellinisën 2 ndërime. Neve na pengon vetëm numri punëtorëve që nuk ka mundësi të punojnë më atje për komunën Malisheven për shkak të ligjeve në fuqi që nuk lejojnë punësimin më atje për punëtorëve. Edhe do të bëjmë tash e kemi pasi që kemi rrisën aty kemi zhduk, do të kemi interesim për me investu më shumë në përmirësimin e kushteve në shëndetësi. Po, zotri Gashi? Kryetari Bega është një punëtor shumë i madh për familjen e vet. Por keq menaxhimin që ka bën në shëndetësi do të jetë fatal, sepse ka bën ndërhyrje drastike në menaxhimin në shëndetësi. Në çfarë forme? Në punësim familjar, në anulim të konkurseve, në shkeljen të një kontrate që në emën të humanitetit me Caritasin, Hendikosi që ka pa. Janë punëtorët të cilët nuk dihet se ku punojnë. 43 punëtorë në listë. Jo, është kontratë vjetër e Caritasit nuk është tani, je Hendikosi. Jo, nuk janë ka 43 punëtorë. Nuk janë 43, është vërtet. Janë njerëzit që punësojnë në emën edhe ata shërbim njerëzve me hemodializë, shërbim njerëzve me regjim shtrati në shtëpi, që jam shumë i kënaqur që ata kryejnë aktivitetin e vetë, do të jemi ta eksploroj sepse nuk qëndron ashtu. Atu ka shkelje traunë asaj kontrate, nuk është në zbatueshmëri me ligjin, sepse janë punëtorë të tjerë në emën të punëtorëve shëndetësor që nuk punojnë shëndetësi. Ka rejtar të bjek. Në sallën e sporteve keni kandidat. Nuk janë me ndikash. Me kënë janë. Janë me kontratën vepër. Salla sporteve që është 2 milionë sa herë investimi, nuk kemi mujt me la paruj, ata janë kontratë vepër, nuk janë asnjë mend. Ato janë listën e ndikosit. Jo, jeni shumë vënum këtë drejtim. 2016-ën, 06-01-2016. Nuk është. Nuk janë me ndikash. Nëse është Shto se kontrata me ndikash ekziston. Logoja shajt. Ata punëtorë që janë në palesën e sportit nuk janë me ndikash. Po tjerë ata tjerë që janë në këtë staf shëndetësor. Nuk janë më njerëz që kemi. Edhe ndiku punëtorët e ndikues. 23 punëtorë janë në shëndetësi, 45 janë listë. Nuk janë ashtu. Nuk është e volum. Këta në vendë ndryshme që se di kërkush. Vetëm zoti Bega e di. Siç është nuk janë ashtu. Të gjithë janë punëtorë shëndetësor. 45 që janë këtë listë. Nuk janë ashtu vërtet. Po unë kam. Nuk është vërtet. Gjithë ata janë staf që punojnë me hemodializë. Janë 2 vozit që punojnë me hemodializë, quhen ata për çdo ditë, çdo dy të ndiqë, çdo ditë për herë. Edhe janë stafi tjetër, nuk ka tjerë dhe stafi ndikues janë 3-4 punëtorë, s'ka tjerë. Asnjë tjetër. Ata palesës janë logoja e çmueshme e komunës, logoja shajt e komunës. Aty s'është vërtet e numri punëtorëve. Numri punëtorëve s'është vërtet. Po nuk mundet më bën falsifikat kjo listë. Gabim është, s'është vërtet. Po pranojmë. Gabim. Ja, mund ta verifikoni kur dënë ju jap shënime, kur dënë. Nuk është gabim, gabim jeni që e mbronit pa drejtën. E dyta rreth situatës në përgjithësi në shëndetësi. Ne kemi një infrastrukturë. Punësimet familjare. Kush zotri Gashi? Konkretisht, unë s'du me personalizu sinqerisht se e punojnë me ata njerëz, i kum pas ish nxënëse, që ata tani u kadrohet punësohen, është shumë drejt punësimi tyne, po jo në formën me presion, jo formën pa konkurs, jo me anëlu konkursin, jo me fyt dinjitetin e kundër kandidatit ose kundër kandidatës, që ka ndodhur që A din doktor pse anëlu konkursin? A din?
Ka pas konflikt interesi, por nuk ka konflikt është si detyrë se bisë shëndetit të ka imnu vllahën e vet, ka dashur me marrë punë dhe ka dhënë mita. Pas të jetu nga prokuria. Unë kur kam vetua çështje, kam stopuar dhe gjitha procedurat i kam dalu aty konkurs, është shumë e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Edhe prokuria është e jetu. Shkelja e interesit nuk është sepse profesionalizmi në radhë parë. Edhe plus asaj në ditën e diellit ka shumë këto vllavët vet, pa ndomusi ankese kandidatëve tjerë që kanë. Zoti Bega i ka 3 anëtar punësun, që ishte më shumë, njerëz të mirë, 2 janë mjek, 1 janë laborante. Por mënyra se si e mbron të padrejtën, unë vetë e gjykoj edhe elektorati do ta gjykoj. Është anulu konkursin, hek 2 drejtar, tash o tjetri drejtar. Jo, drejtar se hek, 2 njëri ka ndërheqje. Për çfarë arsye? Tjetri në konkurs ka konkurs, ai din, ka 3 mandatin e tretë ka pas. Ja, ai do t'i marrë. Ato tregon mandatin e tretë ka pas, edhe lidhet me probleme. Jo, ai është një punëtor që do t'i marrë jo 3 mandate, po 4 mandate. Por për shkak të presionit mos pajtimit që ka pas. Nuk ka pas presion, pimi absolutisht pyet kur dush. Thënë këtu në inteligjent. Jo, unë jam internist, koleg, punoj me një ordinancë. Ka pas presion mikrofonina, ka dhënë ndërheqje, sa ka pas mandat. Ka pas presion sepse nuk e ka pranuar anulimin e konkursit, ka qenë paneli intervistues shumë profesional, me dinitet e ka marrë punëtorin, ndërsa këta kanë anuluar, kanë marrë vajzën e nënkryetarit. Ju lutem. Vajzën e kontrollit ta marrë, po marrë përket procedura të rregullta. Mos janë anulu konkursin. S'ka qenë në proces ashtu. Konkurs të rregull është më vojë. Nuk keni njëri, ju Bega atëherë nëse po e pranoni se keni marrë në punë vajzën e nënkryetarit komunës. Po. Pse as s'ka drejt me punu vajzën në nënkryetarit normalisht ka drejt. Shumë ka drejt. Është më e kum pas nxënëse, e shkëlqysh. Ka konkurs e ka marrë paneli intervistues, s'ka gjatë keq. Paneli intervistues e ka ditë që është vajza e nënkryetarit. Nuk shkruan se kërkon vajza e nënkryetarit as është. Nuk shkruan. Mirë, po Malisheven nuk është shumë e madhe sa Kosova. Nuk ka drejt vajza në nënkryetarit me punua. Është anuluar konkursi tjetër. Jo, konkursi është anuluar edhe për kesh përdorime atij konkursit. A është favorizu veç pse është vajza e nënkryetarit zotri Bega? Jo. S'është e vërtetë. Dhe nuk është anulu po thoni konkursi veç për me marrë në punë. Pyet një komisioni, dy pyet kush dënë se Ragi Bega ka intervenuar te komisioni, ka thonë merr në këtë punëtues. Atëherë dikush e ka bërë pa dijen e juaj, atëherë ju nuk jeni atëherë kryetar legjitim. Jo, unë jam kryetar legjitim dhe shumë legjitim bili. Atë nëse janë shkalon ti që tu pa dituri atëherë. Jo, paneli nuk i përzihen në besimin e tyre kur të jap besimin. Kush ja ka anuluar? Ata e japin konkursi anulu më herët. Nuk është ai konkursi i dytë kush anuloi? Konkursi i dytë ku anuluan. Ashtu për shkak të kesh përdorimet të flusit detyrës. Kryeteknikën kush e emroi në ora 10? Kryeteknikun e QKMF-s herën e parë? Nuk e kam tash kjo. Kush e emroi tjetrin? Kush e emroi tjetrin? Jo, gabime ka qenë panel për arsye se kanë marrë ata vetë paneli ka emruar. Paneli, jo, paneli ka emruar ja ku mor unë në ora 10, në ora 10 e kanë shkakuar me unë. Ja, kërru se ti ke mendu pak lysh aty për shkruaj gjonat. Nuk mund kërkosh me interferu edhe me zgjedh dikon jashtë panelit intervistues. Nuk mund kërkosh me ndërhyrje ato gjona. Po atëherë kanë zgjedhur nga stafi i drejtorisë. Ka qenë gabim lajmërimin dikush jashtë asaj ka dashur me lehtitë dhe panelin intervistues. Ja, nuk qëndrojnë. Po paneli ka dhënë vlerësimin e vet, ka mënuar ato që ka merituar me emrin. Për situatën tjetër shëndetësi, unë jam për avancim mjekësisë familjare. E kemi sistemin tash të informimit shëndetësor me kompjuter, me kartele, me krejt. Me pas qasje në transparent gjithë punëtor shëndetësor në menaxhim të buxhetit, ndarje të buxhetit, gjë që nuk ndodh gjithmonë mirë. E dyta, me furnizu sa më mirë nga lista esenciale, pa është një problem që kyçet Ministria e Shëndetësisë, por emergjencën duhet gjithmonë me e furnizu nga me mënyra tjera nga buxheti i komunës, gjë që kohë të fundit ka shumë mungesa. Sa herë nërë kërkesa, do thotë për shtëpisë shëndetit i kemi mbështet për furnizim. Po atëherë s'ka nërë kërkesat, pra do më nuk i ka bo menaxheti via institucionale. E kemi mbështet sa herë ka nërë kërkesa. Edhe mandej vaksinimit që do t'jetë permanent dy qendrat mjekësisë familjare, por që është problemi me specializimet që ndo pa kriter, jënë ka 4 mjek në orar, një prej tyre punon, ato ka shefje të normave, ka lloj çrregullime tjera që e çrregullojnë edhe performancën edhe gjitha tjerat aktivitetet që QKMF-s bën punë shumë e ndershme, por menaxhmenti nuk është në nivel dhe ata punëtorë nuk e meritojnë një menaxhment të tillë. Unë mendoj se është nivel edhe 330.000 vizita në brenda vitit, 330.000 shërbime në shtëpinë e shëndetit janë kryer brenda një viti në Malisheven. Gjë që e din doktori Minja, aty është vetë punëtori. Di se jam doktori atyre. Edhe jam shumë i lasa që në njerëz janë punëtori jashtëzakonisht më dhaj. Edhe shërbimi jam udhëheq me performancën, po tash te jetët hemoragjike
vërtet është bo një punë e madhe, për fatë mirë që s'kemi pas vdekja, e mu më zënë ma shumë si profesionist dhe si mjek që atu kaluar një shekull, gjysmë shekull i gati, po me që atë ne jemi në përgatitjet ma të tjeshme të saj platforme, me këshillin dhe ministruar, po honën tonë që ashtë duhet me furnizu sa ma mirë emergjence për material shpenzus për procedurat e largimit të hekët rishme, vazhdojmë me spërkatin selektive, sepse është bërë dhe spërkatja nga ori që ka qenë e diskutushme, është bëjt një konferencë shkencore për ethet e margjikën Malisheven që nuk e ka pas dhe mbështetën gjithaq të komunës ose hiç nuk e ka pas. Dhe këto me registrat kemi epidemi që në lajmëru me vite, shumimi riciklik i registrës çdo 4 vite. Unë jam shumë skeptik që dhe të ketë nështë si vjetë në epidemi fatale, por me shpresën me aktivitetin, me edukimin shëndetësor, me fletushka që i mbojmë me ligjërata në shkolle, me aktivitetin e të gjithë punëtorëve shëndetësor, besoj që nuk në ndodh, është bërë mirë, nuk thirret me individ se ndalet vdekja e nuk ka ndodhur, por s'du me polemizu tash me ato që janë bërë krejt meritat që pse jam unë dhe më s'ka pas vdekje, unë shpresoj që mos ketë. Ka dorë zotim në animu dhe kemi qenë fitimtarë. Sepse kemi pas në thumbime, kemi pas në periudhën kur s'ka pas. Sigurisht për pa elmime. Dhe më thumbime ka pas, por rishta s'ka qenë elmuse edhe për mirë. Një fati ju edhe gjithë qytetarët Malisheven dhe Kosovës ka qenë që kemi mund me bëjnë. Shumë shkurt para se të kalojmë te çështjet tjera, një qytetar po pyet për gurthysin në Astrazop fshati, thotë shumë familje kanë shumë probleme atje me këtë gurthys, shumë shkurt zoti Bega. Është pyetje shumë e drejtë dhe gurthys jo vetëm në Astrazop, na kemi kërkuar nga ministria si në kompetenca nivelit qendror. Komunat kanë dhënë atëherë pëlqime dhe aty e dytin ambientin, me të vërtetë fshati Astrazop është shumë i rëndum për asaj ndotje dhe do të kërkojnë nga ministria për arsye se aty në mbishyrën nga ministria, na s'kemi asnjë përfitim si komunë, asnjë përfitim, e kemi dëme për atyne, ata duhet të plotësojnë kushtet ligjore, duhet mas ta ndynojnë, po duhet me ujë ta lagin atë ranën edhe mas dyhet këtë pjesë e fshatrave. Me të vërtetë i bajnë dëm fshatit Astrazop. Ka pasur krizë shtëpive, ka pasur. Ka mundësi që të gjeni një zgjidhje për këtë? Jo, janë kompetenca këtë inspektorateve qendrore të nivelit qendror. Gjatë kërkani nga ta që të vinë dhe ta shohin. Kemi kërkuar në bilet kompensim, kemi kërkuar asnjëherë s'na kanë përgjigjë ministrit. Kemi kërkuar kompensim për dëmin që na ka bën baram ta mbarojmë në shkollë, diçka bile kompensim në onën materiale, pas asnjëherë s'na kanë përgjigjë për arsye se Malisheven s'ka dashur me përkrah. S'ka dashur me përkrah qeveria. S'ka dashur me përkrah qeveria. Me tham pa rezerva. Po, atëherë zoti Bega shkurt këtë pjesën e po thoni ka pasur shumë manipulime me pronat dhe keni kërkuar edhe nga prokuroria që të hetohet. Sigurisht se po, kuvendi ka kërkuar nga prokuroria që të hetohet. Kjo ti me gjanë nuk mund me elaboru më në një shkurt. Po, se jemi ka fundi. Ta them këto vetëm shpërnësimet e liçenit që kanë duhet. Pas një vendim të kuvendit, shpërnësimet e liçenit që kanë duhet, është kjo pjesa këtu që ka qenë prona private, kjo pjesa këtu, të gjitha këtu tjera të ja kompensuar, është 2 fishe, 3 fishe ja kompensuar pas një vendim të kuvendit tjetër. Këtu duhet të ketë përgjegjësi dikush. Tjetra pjesë tash. Cilin vet ka ndodhur kjo zotri Bega? Cilin vet ka ndodhur? Para mandatit tim. A e dini vitin? Po ku pasur kërcënime pas mandatit tim, pse qeveria kaluar ka bë kompensime të nuk i bani, nuk do të shohin ato gjona. Edhe kam lënë rastet edhe në polici për kom pasur ata janë efektive edhe kemi lënë për matë. Ku ka qenë çat periudhë që kanë kryesuesi i kuvendit kom qenë. Asnjë vendim nuk ka miratur në kuvend sa unë kuvend. I ka bërë qeveria. Këtu është një qeveria, pra këto shpërndësimet janë bërë me vendim të kryetarit atëherë. Po të kryetarit. Atëherë bëni një monolog me veten, me mos keni çka me bën dialog. Ne me 2, ne me 3 që kanë bën ata kanë fituar të katë dhe pe Kullogosë dhe pe Pllësisë kanë dorë Malisheven. Kanë fituar të katë pe Birushës kanë dorë Malisheven. Monolog si aktori vet, domethënë vet ka bën se ka qenë pozitun e për. Po kjo shumë si kuvend, po ato janë kuvend. Po tash ato që është nuk ti bëni me veten edhe me. Për shkak dy punë tim. Do të hetojnë nëse unë jam përgjegjës dëshiroj të përgjigj ato ditë. Me rastin tash në 2 minuta se unë nuk jam akteri asaj, ju jeni aktori, bëni monolog me veten edhe me kush është. Jo, po bëj monolog. Tash nëse ka bën kur ka qenë për dy ky dhe ky atëherë mban edhe për dy ky. Janë dhënë ndërtime janë dhënë në fshatin Kiev, që Kiev potencuar shpesh herë. Janë dhënë ndërtime ka bën një biznesmen që ka një firmë dhiva atje. Janë bën ndërtim prurën e komunës pas një vendim të kuvendit tjetër. Nuk qëndron. Një pjesë është prurën e pitarisë. Ka orë me më lirë ndërtime, shmën një orë ndërtim kërë ka ndërtu pa lirë dhe është në prënë të mujën. Tu pa leje, se nuk keni shku me rënu jo, zotri Bega, i sekretari komunës. Shku me rënu se është pa leje. Po është pa leje, po shumë gjona tila ka. Nuk është e vërtet. Po kështë ta po thamë në doktori,
Vje keq që kam shërë që nënë, po do me e kryt keqen Malishevës prap, që unë besej që nuk do t'ja këtë keqen Malishevës. Mirë, se s'keni shku ju t'i rënani. E keq që këthejet me kësi mbrojtje ty që shqibani. Zotri Begaj, pëse s'keni shku me i rënu ndërtimet paleju, vetë po e pranoj se kanë qenë paleje. Se s'kam fuqi me rënu, po pres me orë një fuqi ligjore. Është ndërtu Jeni objekti. kryetari komunës, nëse ju s'keni fuqi, kush ka fuqi atër në qytet? Ende nuk kam fuqi, po pres me orë fuqia. Besoj Si ju vjen fuqia? Të vjen ma do fuqi vjen. Po si ju vjen fuqia? Me mbështetjen në orënë qendrore. Shumë herë kemi pasur raste që as policia se kanë mbështetur për shkak se kanë intervenuar që pas me kryer ato punë. Nuk qëndrojnë të Këtu tash, kam... këtu të ke fabrika që është në Mirush, ndërtume. E shini këtë vijën të ka është nda. Ju ka premtuar një jetë me dhënë për digën që ka ndërmjet 90 hektarë si përfaqe, si përfaqe tjetër. Që edhe për të gjona duhet të ketë përgjegjësi dikush. Po në atë moment kur ne i ardha është ngjic, ka është në olë. Ato bën me vendimet kuvendit për shpërndësimi me çmime të caktuara, në bombë të kaluara ato me kon ishin hetu deri tash, por nuk është kjo. Unë doktor nuk pranuar në shkollë vendim pa marrë kuvend, gjatë që e keni bënë gjatë tillë, keni gabon. Nuk qëndron, kjo është një mbulesë e atyre defekte që i keni bën dhe mos bëni këso çështje se janë pa hishme, sinqerisht. Është vërtet, është e fundit, po zotri Begaj, e fundit. Edhe vetë ndërtesa kuvendit është ndërtuar me paleje. Ka qenë një donacion i organizator Bashkimit Evropian. Dy katër ndërtesës kuvend jenë procedurë gjyqësore, ai zotnia ka kryer punën pas një procedurë, pas një pa prokurim, pa gjitha gjonat edhe ka kryer objektin tash i kërkatuar. Na ka pa ditë tash kur do çysh do të vendos gjyqi pas një procedurë. Ju atëherë as ka pasur me hyn gëzyrën e kryetarit me këto defekte më. Ju po dëni me mbrojtje të keqe që kanë duhet Malishevës gjatë mandatit kaluar. Po dëni me këty prapa të keqe Malishevës. Ai nuk do të kthehet Malishevë. Në cilën keni qenë pjesë edhe ju? Kam qenë pjesë e kuvendit për çdo vendim që është marrë kuvendit komunës Malishevës janë përgjegjës. Po mirë atëherë. Gjithë ato që janë marrë jashtë kuvendit janë përgjegjës. Ti je kontraverz me ato që akuzon edhe me ato që shprehesh. Po gjithë ato që janë marrë komunës Malishevës ka dënuar shtetërorë dhe ma ka dhënë besimin mua. Edhe po besoj prapë besimin e Po shtetërorë. e fundit pikërisht kjo, çfarë prisni që do ndodh tani dhe a jeni duke biseduar me dikë që të keni përkrajen e partive tjera që tani nuk janë pjesë e balotazhit? Po, ne besojmë fitore shumë, ne kemi koalicion me shtetarët, jo mes e subjekt politik, gjanë që ka dëj të bojnë subjekte tjera, njerë për njerë jemi të vetëm dhe dhe të vazhdojmë vetëm dhe në fitore. Po, faleminderit. Besoj shumë fitore në nismës Malishevën, jam shumë sigurt. Faleminderit shumë, zotri Gashi, do të arrini ta përmbysni rezultatin sepse jeni i dytë në këtë. Vetmia është vetëm në botën tjetër që s'di që është, ne jemi për bashkëpunim me secilin, unë jam i hapur me bashkëpunu me secilin për Malisheven dhe unë e pres që të fitojmë, sepse kemi një platformë shumë të qartë, kemi diferencu, gjithsesi kemi identifiku defektet që kanë qenë vërtet fatale, tranda, gjitha sve që i përmendëm. Këto janë mbulesë atyre që kanë ndodhur, mundohet tash çastet e fundit me gjithë temat që nuk janë aktuale, elektorati e ka pa, ne jemi mirënjohës dhe unë jam mirënjohës shumë që kishin çmuar edhe aktivitetin tim 35 vjeçar dhe me votën 6000 diçka vota vërtet jam shumë i kënaqur, edhe tash rrjedhën që kemi fushatën për balotazhin jemi drejt fitores. Të ishte më mirë, doktor, të ishte i rështuar pas mirë se sa pas aty në qijave që i kanë duhet Malishevës. Absolutisht, se cili rështuat me vetën, unë nuk jam në umbrellën as kujt, nuk kom petkën e kujt, kom personalitetin tem. Jo, e ki petkën aty në që kanë bërë kesh përdërim në Malishevë, ata të japim shtetin. Unë nuk jam... Unë jam shumë i bindur që qytetari Malishevës nuk do ta kthej. Nuk do ta kthej atë keqe. Po atëherë ju jeni në nënshkruese dhe vendimar si gjithë atyre që i përmendet. Jam në nënshkruese as vendimar, absolutisht. Atëherë ju falenderoj shumë që keni qenë pjesë e interaktivit sonte zotri Begaj dhe zotri Gashi. Ju gjithashtu për ftesën. Do të kthehemi pas pak me sportin, qëndroni me ne.